Se kemi bo që gote speciale, që është jashtë zakonisht të rronë, që s'pe pëlqen hitë që kam ju mbu, për na kemi pru. Që skena politike e ka pru dhe që gjukota speciale. Nuk e ka pru Serbia, fshije. Serbia e nështë ta ka një mu. Po, na jemi aktorët kërësor që kemi pru gjukota. Si ka mujtë me pru kjo skena politike gjukota? Pse e ka pru se s'ka marrë vendime hapa konkrete. S'ka marrë hapa konkrete. Okej, a bo që kërëm. Që për ta marrë, a flitet për atentatin Ibrahimogovës, që ka boj Ibrahimogovës? A ka tash, dhe për 4 vjetë e kemi të mi akuzu që e ka pas për dëkëja, e ka pas barë mërgjepi mingi. Pse që 2 vjetë që alë dëkëja, së zbulu alë rasti? Pse së zbulu? Ose së zbulu një vrasi politikë? Pse më si marë mërë në këta iniciativa? Që shka ka ndodhë këtu? Që to ka ndodhë për 10 vjetë e Kroaci? Që pëse kemi lërë Kroacin? 500 km. Asajt për marë, vi marë, valar me shkuzë me ka 700 km. Pse më së muar në me këtu, ku pishojmë shë ka ndodhë. I kanë fulla, i kanë qërmak e kënë bërgë, që kënë ndërë matë pasënë në generali, shkënë bërgë. Logajt e Sovjet i ka shti bërgë, që Serbia shka të banë, filma të banë. Ti ka thëtë për krim e luftë, për Kosovë, për Kroaci, për Bosnë, i kom akuzu 1500 vetë emna. Ju po thëni që asë kjo kërësi e LDK-s dhe kjo LDK-s që sot drejtën qeverinë e Kosovës, nuk ka interes që të zbuloj vrasit e pas të Kosovës? Jo, nuk tha që s'ka interes, po pse s'mi zbulon? Nuk po punohet asgjë konkrete në drejtën? Spëshijet, a ki pati në e sansurën aty që mbranda? Unë s'kom pa, ju me dhja s'kini pa. Ka pas deklarata publike në nivel të vullnetit politik? Deklarata politike për mi kardzu në mal teme, në karton temin që unë e mi mirë dhe mi menqim dhe mi aft, edhe ku të më vynë për interesa që asi deklarata folklorike e mi lodhë. S'kemi nevoj për deklarata për folklori, kemi nevoj për apa konkret, me folë ma pak e me punu më shumë. Thash, edhe kjo fatkeci është gjukata speciale që përdojtë Kosovës, fatkeci është, për nesh është, po ka ndodhë thash. Thash, qysh mi menagju situatën? Kush do mi menagju që situatën?